Territori shqiptar për ditën e shtun parashikohet të përshkohet nga një moti pa qëndrueshëm me kthjellime, vranësira kalimtare dhe reshje shiu. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 9 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 25 gradë Celsius. Era do të flyjë me një shpejtësi mesatare, 1 deri në 8 metër për sekond, në drejtimin veriperëndimor, çka do të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 4 ball. Ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë: Shkodër 17 deri 25 gradë Celsius, Kukës 12 deri 16 gradë Celsius, Peshkopi 15 deri 21 gradë Celsius, Tiranë 17 deri 25 gradë Celsius, Durrës 19 deri 22 gradë Celsius, Kavaj 20 deri 22 gradë Celsius, Elbasan 16 deri 25 gradë Celsius, Berat 16 deri 23 gradë Celsius, Korçë 9 deri 17 gradë Celsius, Vlorë 19 deri 24 gradë Celsius, Gjirokastër 14 deri 22 gradë Celsius, Sarandë 16 deri 21 gradë Celsius.